Mirëmëngjes për gjithë nderuar shikues, është fleshi informativ në News 24. Pas protestës së opozitës në Tiranë, policia e Tiranës procedoi penalisht disa figura kryesore të Partisë Demokratike, përfshi deputetët Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, ndërsa një protestues u arrestua. Ndërkaq takimi i dieshëm mes përfaqësuesit të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri dhe ministrit Brendshëm Hoxha u përqendrua në menaxhimin e situatës nga ana e policisë. Zëdhënësi për çështjet europiane i grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestag në Gjerman, Kirschbaum, reagoi ashpër ndaj atyre që i quajti protesta të dhunshme nga ana e mbështetësve të Partisë Demokratike. Sipas tij, aktet të tilla janë të papranueshme për një vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Një ditë pas protestës së opozitës në Tiranë, Sali Berisha deklaroi se ajo ishte fillimi i mosbindjes civile dhe se kjo formë reagimi nuk do të ndalet deri në plotësimin e kërkesës për qeveri teknike. Protesta e opozitës në Tiranë tërhoqi edhe vëmendjen e mediave ndërkombëtare, ato shkruajnë se opozita shqiptare kërkon krijimin e një kabineti të përkohshëm përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit të ardhshëm, duke akuzuar qeverinë për korrupsion dhe manipulim. Në takim me kryebashkiakët përfshi edhe ata të opozitës, kryeministri Rama kërkoi reagim të menjëhershëm për situatat emergjente në vend, ai kritikoi bashkinë për mos shfrytëzimin e fondeve dhe kërkoi për shpejtimin e legalizimeve. Opozita dhe majoranca janë përplasur në mbledhjen e komisionit hetimor për sterilizimin dhe check-upin. Kryetaria Albana Vokshi akuzoi Partinë Socialiste se po tenton të uzurpojë drejtimin e tij. Deputetët e Partisë Demokratike nuk lejuan nën kryetarin e komisionit Flaren Dreca të flasë duke përplasur duart me tavolinë, pas kësaj socialistët u larguan nga komisioni. Një numër i konsiderueshëm kandidatësh për kryebashkiak në zgjedhjet e 14 maj 2023, shumë prej tyre edhe të zgjedhur në këtë detyrë, mund të ndëshkohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi rekomandon gjoba pasi ka rezultuar se gjatë fushatës ata kanë përfituar fonde në shkelje të ligjit. Një 37-vjeçare dhe foshnja që mbante në bark ndroi jetë pas komplikimeve shëndetësore që psoi gjatë lindjes. 37-vjeçarja Deliu humbi fëmijën dhe më pas ka nisur komplikacionet. Pas shqetësimeve shëndetësore, gruaja u dërgua për trajtim më të specializuar në QSUT, ku ka ndërruar jetë mëngjesin e së hënës. Në dibër janë rikthyer sërish rastet e elmimeve në urgjencën e Spitalit të Peshkopisë, janë paraqitur të paktën 6 persona, 5 prej cilëve fëmijë me simptoma gastroenteritide. Pasi kanë marrë trajtim spitalor, kryesisht me sërume, pacientët janë kthyer në banesat e tyre. Nga analizat e Institutit të Shëndetit Publik rezulton se elmimi nuk ka ardhur nga uji i pishëm. Autoritetet në Kosovë hapën të martën kalimin kufitar me Serbinë në Mërdar, për kalimin e mallrave nga Serbia njoftoi ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Sveçla. Sipas këtij, pikat e tjera kufitare me Serbinë do të hapen për të gjitha mallrat në momentin kur skenaret me Reze X të bëhen funksional në ato pika kufitare. Ministri izraelit i Mbrojtjes Yoav Gallant tha se në shumë mundësi Hashem Safieddin, zëvendësi i udhëheqësit të vrarë të Hezbollahut, Nasrallah, është eliminuar. Hezbollahu është një organizat pa krye. Nasrallah u eliminua, zëvendësuesi i tij ndoshta u eliminua gjithashtu, tha Gallant oficerëve në qendrën e komandës veriore të ushtrisë në një video të shpërndar nga ushtria. Ky ishte flash informativ në News 24.